Nazarko ka ardhur në studio. Shumë faleminderit që jeni këtu. Nuk ka shumë kohë që ka qenë këtu. Po më ngacmoi shkrimi Nazarkos edhe natyra polemike e shkrimit. Ti nuk bie dakord me idenë time, që vendimi për bllokimin e basteve dhe bixhozit është një vendim, unë e qartoj, mund ta përsëris qendrimin tim? Edhe ta arsyektoj. Fjalë, unë e konsideroj që ishte i gabuar sepse në këtë industri, në këtë biznes ishin punësuar disa mjera vetë. Mua më thonë që ishin punësuar mbi 50.000 vetë. Dhe unë mendoj tani ku janë këta 50.000 vetë. Me siguri janë rrugë. Edhe përveç kësaj, shteti nga ky biznes, nga kjo industri merrte ca të hyra, ca para, që nuk i merr më. Dhe këto para, ndërkohë, janë në qarkullim, sepse baset ekzistojnë, nuk e di nëse e informuar. Po, pa diskutim që ekzistojnë. Baset ekzistojnë, mua më thonë që në ato nivele që ka ekzistuar atëherë ku ishte legal. Bile s'marrin as taks. S'marrin as taks. Shteti. Edhe tjetra është natyrës ideologjike, objekcioni tjetër që unë kam, është natyrës ideologjike. Unë nuk pranoj që shteti apo qeveria apo një ent i kësaj natyre të bëhet edukatori immoral. Më mirë pranoj që unë të vuaj për gabimet e mia, se sa të tregoj shteti mua se ç'a duhet bërë, ç'a është e mirë, ç'a është e keq. Shiko, të gjitha ato që the janë vërteta në një plan, domethënë çfarë plani? Për shembull janë mbyllur bastet, janë mira veta pa punë e tjera. Si unë nuk e kam zakon polemikën një për një, në të vërtetë e zgjodha këtë, ma kujtove, domethënë si ashtu për të shtjelluar një gjë më të gjerë. Në thelb, historia për cilën kohë shti ka qenë edhe për para 10 vjet, si se thosha në shkrim kur ishte historia e kioskave, që kishin zënë dhe parku Rinia, për të mos thënë tërë Shqipërinë, domethënë. Dhe ato punësonin me mira dhe me mira njerëz. Bile problemi që thua për bastet, tani po thuhet edhe për pikat e karburantit, për restorantet që po mbyllen në autostradë, që në të vërtetë nuk japin dot para më shtetit dhe taksa, dhe ti e kupton që për shembull po patë 70 pika karburantit në autostradë, 50 nga ato, se si jemi në Itali dhe në Gjermani, rrojnë duke shitur zhavor dhe barboline, kupton? Ose si mbyllën dyqanet se kanë frikën e borxhës ose vrasin ata. Vetëm se kur prishën kioskat, që ishin ilegale, nuk është ato. Nuk ishin ilegale ato, se ishin mund mes të. Okej, po, u ndërtuan pa leje. Ato nuk është se u ringjallën në ndonjë mënyrë tjetër, siç po ringjallën basti këto kohë. Po, edhe në mënyrë ilegale. Janë vazhdojnë domethënë të ekzistojnë kioskat edhe në një pjesë të vogël domethënë qytetesh, por edhe në një forma të një lloj tjetër, sepse unë për shembull do të supozojmë Tirana ka më shumë farmaci se New Yorku, Tirana ka më shumë kafene se New Yorku. Ka 10.000 kafene Tirana, zëvend e parë në botë në bashkë me Spanjën, e kupton? Gjitha këto në pamjen e parë, domethënë janë të mira. Prandaj unë, por nga ana tjetër, duhet llogaritësh që ata 50.000 njerëz që janë punë, shkaktonin dram për një 500.000 të tjerë në shtëpi, sepse merrin paratë e shtëpisë që linin aty në kumare, se me baste ti e di shumë mirë që ose me kumar, nuk ka dalë ndonjëri në historinë e botës që thotë unë jam i pasur, ti ngrihen përmendore, që është bërë pasanik nëpërmjet kumarit. Përkundrazi ka shkaktuar dram fëmijëve të vet, shtëpisë vet dhe të tjera. Dhe në këtë pikpamje, ajo po ndodh Nazarko, ajo po ndodh prapë, ky problemi. Tani këtu po ti kisha rënë ti për shembull historisë që maskareni mbyllët bastat, po ja ku i keni prapë. Në këtë lloj forme unë natyrisht do të trokisja më çik. Megjithatë unë nuk është se të kritikova. Unë vura një tablo, domethënë paralele, domethënë historia e basteve tek ne është analoge me historinë e prohibicionit në Amerikë që ndaloi Amerika. Domethënë ndaloi me ligj dhe papritur se që kemi parë të Al Capone dhe këto, ato lulëzonin pa fund, dhe bile këta, po të shikosh ka sekuenca filmike, po që paraqisin në vërtet historike, që këta kapobandat në përlagje të caktuara, këta lçonin bile edhe sasirat më dha alkooli dhe tëra që ti mundi merje falas si varfanjak, ti shisje pra të kreditonin ata. Dhe këtë smundje shteti e shtypi me egërsim, por bashkë me këta shtypi dhe ata që kishin bastet, po themi tani, dhe alkoolin. Ajo pjesë për cilën duhet ankojmë ne dy është temi që, ore, këta zotërinjt e basteve, se këta para tërhiqet, këta që i kanë projektuar, këta i kanë quar në forma të tjera, këtu tani, unë mund bje dakord jo me ty, po me këtë do, sepse shteti humbi atë që thua ti, në një pikpamje të duket sikur e ka humbur, por në të vërtetë ka fituar muxhi, sepse krijimi dramave të pafundme që shkakton ti shoqërisë me kumarin, me djemtë tu që
po them për shembull, me djemtë tu që lozin kumar, me baba që loz kumar, me tëra shkatron Nazarko, vazhdon edhe sot e kësaj dite turp të kumari. ketë qeveria që lejon kumari dhe pa Jo, por nuk mund ta bllokosh. Siç përmendë prohibicioni, nuk mund ta bllokosh atë. Prohibicioni nuk në momentin që ndalua u kthye në një gjë, në momentin që u lirua nga shteti u kthye pastaj në një gjë normale. Por ndërkohë ne nuk do të harrojmë një gjë, që unë ta shikoj kumarin si mjetin e vetëm të fitimit, do të thotë që ka vajtur në pragun e dëshpërimit, dhe kur vete gjithë popullin në këtë prag, do të thotë që i ke punën të keq. Pra, vërtet Amerika bëri atë, goditi këta, por Roosevelti që ishte në kryet Amerikës hapi pa fund puna mira, puna publike, sepse është dëshpërimi e që të çonë dyert e kumarit. Dhe ne duhet t'ja kërkojmë llogarin, për shembull Ramës ose qeverisë aktuale në dy plane. Një, së pari, i ke mbyllur apo vërtet këta të tjerë po hyjnë dhe po rrinë edhe pa taks bile kësaj radhe, po dëmtojnë dhe buxhetin e shtetit, vesi ka ngelur po ves, dhe ndërkohë që i mbyllë këta, a je menduar që kjo pjesë e rinis, që në të vërtet nuk duhet ta kalon dhe kohën aty, po duhet ta kalon dhe në një shkollë, a e ka bërë këtë punë. Pra, në këtë rast, prandaj ishte domethënë dhe thelbi i shkrimit. Dhe thelbi i shkrimit në një farë mënyrë, pavarësisht se të përmendte rastin, sepse ai mori shkas nga rasti që e ti, është pikërisht kjo, që këto lloj qeverie, domethënë nuk janë prekupuar për këtë gjë, është e njëjta inerci që për shembull bënte dikur Berisha, i cili thoshte me që çiliminj, domethënë s'kan kuvend, mos e në rrugëve, lozin kumar, haj po bëjmë universitete. Edhe bëjmë universitete sa i desh qefi, kupton? Me që s'ka njerëz që punojnë, hajde të bëjmë kioska se ky është fillimi i kapitalizmit. Këto janë çmendurira, sepse sasi e parave që merr një popull, që krijon një popull, është një pasuri e cila në të vërtetë ka një limit të caktuar, dhe nëse ti e bën tym atë, ajo mbaron. Ose edhe nëse ti për shembull je gjeniu më i madh i vendit dhe i fiton vet ato para, Zuckerbergun po dëgjojnë ditë që i fitoi, po është turp që ti kemun kaq para, këto para janë në të vërtetë në përdorim. Për shembull nga Gjermania ku kam qenë unë dikur refugjat, nuk lindi njëri që të kishte 100.000, 200.000, 500.000 në bankë. E kupton, në rast se ti nuk i investoje ato, do të thënë nuk i investoje për të futur njerëzit në punë, bila ata të ulnin dhe taksat nëse ti sistemoje të tjerë në shtëpi, kishte një sistem tjetër. Pra në këtë pikë unë jam kundër shtetit, mund që dhe kundër çdo lloj qeverie përfshirë dhe këtë të Ramës. Pra unë i them Ramës, dikur përpara ca ditësh po lexoj një gjë të tillë. Amerika që tashun e prohibicionit edhe e depresionit madh, është mburur për 50-60 vjet, që ka epoka e Fordit, e kupton? Që krijoi një klasë të arsimuar më të mirë në botë. E dikush e ka vendin e parë sot në botë për arsimimin profesional, e ka Zvicra, që është një vend që nga relievi dhe nga sasia e njerëzve, cilët banojnë është krahasuar me ne, ka klasën më të kualifikuar të botës. Po më thoshte njëri pardije që përveç tapit, edhe stadiumi kombëtar që merr stafo që po bëjmë ne është bërë me zana të çejt huaja, kupton se ku jemi katandisur? Po ja ka që thjesht është puna. Është edhe mua gjithnjë kur më vjen parasysh udhëheqësat e Shqipërisë nga 90-a këtej, më dela qeshja, gajasja e nanos që thoshte bar, po ne mund blem në Maqedoni, po e blem, se në treg të lirë jemi. Bar do blinim, por se çfarë do prodhonim nuk e dinim. Jo, për ta mbyllur këtë diskutim, sepse unë në përgjithësi edhe këtu Bllokimi mund ndryshojnë edhe pikpamjet tona, vizionet janë vizionet janë të ndryshme. Po unë jam me ide Nazarko që ca gjëra që ti si ndalon dot, është mirë mos guxosh të ndalosh me ligj. Që nga prostitucioni, që nga edhe droga, edhe legalizimi i marijuanës, që ka ndodhur në disa vende, që është droga më e lehtë, që është e parazitshme. Pa diskutim. Është më mirë ti legalizor sepse e ke nën kontroll, e sepse ndërkohë ti mund marrësh edhe ca para prej këtyre, po edhe për prostitucionin, ti ndërkohë ke çupa që rrin rrugën, rrin rrugën. Po legalizoje ato. Po, the këtu unë nuk jam dakord 100% me ty. Di pse? Se për shembull legalizimi Bilen Gjermania është edhe me kështu, do ke atë siguracionin, ke pensionin, ke këto, do me shndrohen profesion real. Po duhet kesh parasysh që shoqëritë në kohra të caktuara kanë kushte të caktuara. Për shembull, me legalizuar prostitucionin në një kohë ku shoqëria jonë është në këto kushte është merr. Shoqëria gjermane që është shumë përpara nesh, e shikon prostitucionin domethënë si një gjë që nuk e dëmton. Sepse ti nuk je në atë stat shoqëror si Gjermania, si Danimarka, si Suedia, ku tjetri domethënë
ku tjetri nuk është në konditet e tua që ti për të mbytur dëshpërimin, shet shtëpinë dhe luan kumar, ku ti për të mbytur dëshpërimin ja fut me prostituta. Pra ne nuk jemi në këtë fazën. Pra të gjitha vinë sipas një stadie evolucionar. Dhe unë për shembull ne kemi prostituta në rrugë. Me fjalë, ajo që unë them është thjesht merrin nga rruga futi brenda shtëpisë. Ja, unë i them një gjë tjetër që si them edhe për kumarin. Që bëj shkolla profesionale dhe papritur ty zbet dëshira për të vajtë tek vitrina ose te kristali. Bëj një formë tjetër që ti ta punësosh atë dhe gradualisht pastaj ti legalizoje atë që do, sepse shoqëria ka arritur një stad tjetër zhvillimi. Por sepse ne bijem në atë grac që ran këta gjenit tanë të 90-të që thanë, ore, po kjo s'ka të lihen se kjo është fillimi i kapitalizmit, ato i zhduk koha. Mirë po harronin. Këta i zhduk koha. Po i zhduku koha, jo mo i zhduku ai me drunë dorë, i zhduku Rama, Mitatavari, Lirmeta, kush i zhduku, por i zhduku me drunë dorë, sepse ato faktikisht, ato mbin. Mirë, por ne dy që kemi parë dhe filmat e western, me Tom Cruise, me shok, e dim që edhe për të zënë një copë tokë ai duhet bënde atë, sepse ne po i vuajmë tani. Për shembull i zhduku koha, po të them unë që nuk ka zhdukur asgjë koha muç. Shiko. Në qoftë se ti vetëm një fshat sot, shqiptar, dil nga Vora e Tutje, dhe thuaj, ne kemi bërë 4 korsi kështu, edhe 4 tjera 8 dhe prapë nuk hym dot në fshat. Përfitojë nesër muçi, 90% e parave, domethënë nuk vin nga taksat të ndyra që i marrim ne të nafta, që kemi çmim. Por përfitojnë sikur fshatarët nesër të paguajnë vërtet taksën e shtëpisë, që kanë atë trekaqet, për dritat, ujin, ata do të detyrojnë të prishin. E kupton, ndërkohë që ne prapë nuk hym dot në fshat, nuk kryejmë dot qendrën sociale, nuk kryejmë dot asgjë. Pra praktikisht kjo që i prishi koha, nuk i prish koha muçi. Koha dhe kur bën një gabim të rënd, koha të në shkon shumë gjatë. Ne do ta vuajmë për shembull për mendimin tim, pas 10-15 vjetësh, qofsha i gabuar dhe e mallkoj veten në këtë pikë, por ne do detyrohemi që për shembull 90% të shtëpive në fshat i prishin. Ky është gabimi fatal që është bërë në Shqipëri. Është bërë gabimi fatal dhe janë me mira shtëpi. Me mira muçi, me mira dhe i themun se këta toallën nga komunistët e vjetër me ta të frashën, pritse ata mendimtar. Ai thoshte mos bëj 250 shtëpi, thoshte mos pa fshat pa 250 shtëpi nuk lejohet, thoshte sepse nuk të dele sapi, se do bësh vetëm një rrugë, një dritë. Përktroj një shtëpi tani në fshat. Ja të vim tek ajo prostitucioni jot. Një shtëpi tani që është izoluar në fshat. Që është mes fushës, tani e do çoj fëmijët në shkollë, po do bledhe bukën, po do bledhe ato gjërat, e kuptoni duhet makinë, po duhet dalin natën të presi fëmijët, e kupton, kjo është një për të mos thënë që ka zënë tokën bujqësore. Tani çfarë do të bëjë një shoqëri? Po të referojmë, flas me fjalë banale ndonjëherë, plaku Tolstoi thotë që po vajti çupa 15 vjeç pret zbatimin e ligjit. Ti e kupton këtë? Tani çfarë bëjnë ta? Jetë sociale s'bëjnë dot. Shtëpit i kanë ndërtuar së prapi. Tani kush e ka qeverisur këtë vend? Ne dy duhet vëmë duar në kokën dhe të themi. Shiko, shkojnë një herë në Divjak. Divjaka është nga gjërat më të bukura që ka Evropa. Tani nga Çerma, qyne dhe deri në Divjak, me i fije Spango, po ta vije drejt atë, do kishin bërë shtëpi dhe me nga i luni shtet vogël përpara, sot do të kishin hotele me nga 10-15 euro për të huaj këtë për turistët. Pra thelbi është që ne nuk kemi qeverisur dhe i justifikohemi duke thënë që e mos se s'ka gjë se këto i bie koha, është duk koha. Si orë është dukur ka koha shpinim fshatari, dije për shembull, po lexonja që Shqipëria është në vendin e parë për shkak katastrofave natyrore. Po çan këto katastrofa natyrore? Treçerekun e kemi shkaktuar ne vet, sepse po e ura shtëpit mes fshatit. Isha një herë po shikoja një nga këta të mbyturit dhe kisha bërë poshtë lumit, i thashë mirë qeveria është torollake. Unë kam marrë 50.000 euro me zimora në emigracion, tha. Po mirë, gjyshi nuk e pyete, i thashë që nuk bëhet shtëpia këtu, bëhet San Mal. Kam vajtur një nga fshatrat më të bukura këtu muçi, në Baldushk, të shpjegoj. Në Baldushk. Dhe ata i kanë bërë shtëpitë aty poshtë. Tani vjen një bashkë me mua ishte miku im doktor. Më tha, mua shikoj Shpëtim, tha, këtu dikur kanë qenë shtëpia të pasurve romak, tha, që kalonin pushimet, tha. Dhe shtëpitë tha ishin mi kodre, ditë cila është arsye, tha. Arsye është shumë e thjeshta, sepse ajo mjegulla që binte në lugin, tha, i priste zorë dhe i bënte tërë me kancer në mushkëri, tha. Këta ditë zest, mirë që do prishin shtëpitë, po duhet vënë sipër, kanë zënë tokën e bukës e tëra. Thelbi domethënë dhe i shkrimit është i qeverit këtu, janë qeveri që një zot e di se ç'kanë bërë 30 vjet, kanë shkaktuar dëme të cilat ne do na duhen 100 vjet të riparojmë.
Po këtë punë e shtëpisë, kjo më dhëmbë dhe mua shumë më dhëmbë gjithë njerëzve, që janë ndërtuar me mirë në shtëpi në një mënyrë të çorganizuar, kupton, edhe duke mbjellë territorin me beton. Edhe është bërë nga padia apo është bërë për marrë ca vota? Kjo është, shiko, sepse nuk duhet një dije e madhe kjo është bërë. Shiko, ne nga gjyshrit kemi trashëguar, shiko disa qytete muçi që janë tipike, geniale, për shumë, që nuk vdesin kurrë. Me Shkodrën, është ndërtuar në një pozicion të tillë që mahniten dhe të huajt, me ujë nga të gjitha anët, me pyllin këtej, me tëra, e kupton, me tërë element. Shiko Berati, nuk vdesin këto. Tani, nga e kanë traditën këto që thua ti. Spari, do të thënë, shiko në kohën e Hoxhës se ç'bëm ne. Nga Tirana dhe deri në Shkodra ai ndërtoi 15 qytete. Laçin, Pukun, ku diun, ndërtoi ç'desh qefi. Mirë pa ato, në momentin që ra socializmi, që rënde me klering, thuajve, ato qytetet tani janë detyrimisht vdekur, ngre duart për pjetë, ç'do bëjnë ato? Ato do bëjnë geto droge, do ikin, do arratisen njerëzit, do prishin dynjan, do ikin nga të mundin, e kupton? Pra, duke krijuar një mënyrë artificiale jetese, duke kopjuar shtrembër sistemin sovjetik, Hoxha krijoi domethënë një gomarllak aq të madh dhe ne humbëm atë traditë natyrale, sepse gjyshi jon nuk na lejon të ne të silim tokën e Bukës, do na rrithe me shkop të dyve. Nuk na lejon të domethënë mos të prishtim burimin e ujit, do ta bënim shtëpinë afër burimit të ujit, afër pyllit që të merrnim dru, afër malit, po do ta mbyllim me një asortiment caktuar. Pra, ne na kanë qeverisur për 50 vjet me Hoxha, shumë prej komunistëve nuk e kuptojnë. Ka drejtë, se ne ishim me bukë, me tëra. Mirë, po harrojnë që ato qytete që u ndërtuan artificialisht, që merr me Malijën, Maliqin, Rubikun, tëra. Në momentin që mbyllesh miniera binde spitali, nuk është vetëm tek ata. Shikoni, ne kemi parë filme anglez që po u mbyll miniera, është duket i tërë qyteti. Pra, ne kemi ngritur artificialisht dhe kemi prishur traditën e gjyshëve. Dhe për të herën kështu, për të herën shkurt. Shikoj, ke parë Ramën që u mburr përpara disa ditësh kur vajti në Vlorë dhe bëri atë qendrën e vjetër të Vlorës që e leu, e rregulloi, e ristrukturoi. Shikoj edhe Korçën. Është një, po të vesh te bulevardi Republika, ai kohës para Zogut e tjerë, do shikosh sigurie on Paris, o gjikundi domethënë ai vend qytetëruar. Edhe qendra e vjetër e Vlorës këtë parashikon. Për tani tallesh një ditë edhe me Ramën dhe me këta thashën. Ore, ka në ndërtesë domethënë që nga këto të shokët e verë që mund ta restaurojmë ne dhe të shkëlqejnë si drita. Ne dy jemi në Tiranë. Dina një blok më të sistemuar se sa bloku i vjetër i vilave të rruga ambasadave ose blokut ku vinë vërdallën e dy palë. Pra, ne kemi humbur traditën e gjyshëve dhe na kanë qeverisur, domethënë, këto 30 vjet njerëz që vinë nga sistemi komunist pa me gojë të mbyllur, e kupton, me mend të vulosur edhe të tëra. Dhe unë thosha edhe në shkrim që shiko. Meqense përmende Ramën. Nuk e di, para ca ditësh, para ca javësh që bërë një shkrim lidhur me veshjen e Ramës. E thoi që nuk është ky problem, nuk është kjo esenciale. Dhe unë jam dakord, nuk është esenciale. Është esenciale. Po, nuk e di, 5 minuta mund ndalemi për diskutuar, nuk them sot. Pa diskutim. Ti çfarë mendimi ke bërë? Shiko, se tani militantët edhe nuk i sqaroj dot më që. Dhe në sqaroj militantët ti e kupton. Unë me megalomanin time them domethënë që para dhe plak tani, jam 60 vjeç, në jetën time të varfër kam takuar njerëz më të mëdhenj të kësaj bote. Nuk i kam takuar si Raman, postën e kryeministit. I kam takuar siç takojmë ne dy. Kam detur me 10 herë me Andreotin. Kam detur me Gorbaçovin, kam detur me ustallar të mëdhenj, domethënë që janë njerëz që kanë komanduar botën dhe Evropën. Domethënë ajo është mënyrë sjellje që sot është kështu, domethënë Rama e ka atë. Por muçi. Unë nuk do ta bëj atë të Ramës. Por do të them një gjë tjetër, që pavarësisht sjelljes të Ramës në formë, ai ka një lloj skime. Ç'do të thënë një lloj skime? Kush është skima e Ramës? Për shembull, shiko, ne talleshim me pemët që mbyllte ai. Mirë, po sot gjitha rrugët e Tiranës janë të pyllëzuara. Ne talleshim me autostradën që ishin tërë ato rangallat që na priste. Nuk tallnin me pemët. Talleshim me gjitha ato autostradën që ishin e mbushur me teneqera, me lloj-lloj gjërash, kurse sot në të vërtetë kush vjen nga aeroporti shef një autostradë që palmat mu të hyrë dhe palmat të hyrë mira i tjetëri me kërbaç, është në drejtë në vetë. Por që shikon një rrugë, pra Rama ka një lloj skime. Rama do më thënë bëri, nuk lejoj ndërtimet në fshat, sot nuk i bën dot më ato që tham ne, që duhet të ishin bërë me kohë, e kupton? Por frenoi diçka, pra në esencë, nëse unë do ta vlerësonja Ramën, do ta vlerësoja që në formë, për shembull nuk jam dakord me ty unë shumë, unë s'do veja shumë. Unë kam hyrë në kanceleri dhe
do më në rrobat vjetra, por brenda standardit katundarit. Është një etiket. Por duhet i marrim merit 100. Rama mësoi Shqipërinë që shiko, e bëra atë rrugën e Kuksit, po e le pa ashtu. E bëra atë rrugën e Elbasanit, po e le pa ura. E bëra atë rrugën e Firit, shiko. Berisha thoshte unë po bëj qytet turistike. Po ti e mban mend më mirë sa mua që për të vajtur nga Qafethanës deri në Pogradec, të prisnin me mira, kioska dhe kafenera. Sot është nga rrugët më të bukura të Ballkanit ajo. Ajo rruga nga Qafethanës Pogradec është e mahnitshme. Rruga për shembull nga Lushnja në Berat. Të vjen qytet turistik, ti mos kishte rrugë si zvedot në Pogradec. Është një rrugë e mrekullueshme. Domethënë nuk është e parametrave domethënë të menihut, po është një rrugë. Pra Rama ka futur skimën. Jashtë asaj, se i bën ai, se ai është Rama për mendimin tim bën një gabim fatal, nga që vjen nga një origjinë tjetër, jo nga ajo e jona, por edhe ka dhe individuale. Shiko, populli të kupton fare mirë, dhe fshatari që të shikon kështu me çip të syrit se ku je zotëri, je i stisur, apo je vërtet domethënë njëri që do të heq kapellën, të mataj nga syt poshtë. Nuk i ka nevojë ato. Mua më duken domethënë, po është në qef të vet. Mirë nuk do ishte ti bënte. Për shembull mua, në ndryshim nga parlamenti këtyre, më pëlqen parlamenti e Ahmet Zogut, ku të gjithë ti themi çfarë të dorë në Zogut, por të gjithë ishin me rendikot, me kravatë, ne këto udhëheqësit tan, përfshirë dhe Rama brenda, dhe Berishën, edhe Mer Hoxhën. Jo, ka dhe i tendencë për t'ju imponuar edhe botës në mënyrat e tyre të çmendura. Enver Hoxha pati pretendimin idiot, që ky ishte qendra e marksizmit botëror. Berishë më e mend shkoi një në Kinë, në takimin me presidentin kinez i thoshte atij pluralizmi është gjë më e mrekullueshme. Po tani të shkosh në Kinë dhe të tregosh kinezëve 4000 vjeçar për shembull. Po dhe Rama ka vajtur ky shkon në Bruksel me boturë. Ka vajtur me këmish, është gabim. E kupton sepse ai është qytetarim 4000 vjeçar, e kupton, ai di që po ajo etiketa është e konsoliduar në vite, në shekuj, ato që ka ardhur aty. Ka pasur një evolucion për shembull, nëse do flisja me gjuhë hekur, domethënë, me gjuhë kështu, ndoshta ndonjëherë Rama ngatron kancelarin me kancelarin. Kancelarin mund ta kesh mik po. Tash desa i kam pasur unë si qytetar, po themin thonë za mik, Andreotin, po s'kam drejt me ta, me Gorbachovin. Kjo nuk do të thot asgjë. Bile edhe nëse unë do i takoja si kryeminist. Pse? Sepse prapa Gorbachovit është një kancelari ruse e cila e mbyt në vend Putinin, nëse jep avantazhe Shqipërisë. Sepse prapa Macronit, i cili është një nënpunës i zakonshëm, që përfaqëson Francën këto 4 vjet. Është kancelaria franceze e cila thot interesat e mia në Ballkan thot janë lidhura sipas aleancave të vjetra me Rusinë, me Serbinë, në Francë, po, në Rusi do ta diskutoja çik këtë. Si, në Rusi u mendoj që gjithë gjeopolitika e vjetër ruse, muçi dhe po të jap një shembull, për 300 vjetësh, hiç kohën e luftës botërore ku njeri do të gjitha, ka vetëm një qëllim. Qëllimin e zotërimit Dardaneleve, ajo betejë që ndodhi me Ukrainën tani, nuk është vetëm një përsëritje e vjetër e luftës Sevastopolit ku të gjithë fuqitë e mëdha përveç Rusisë që donte të pushtonte Dardanelet dhe në këtë rast të mbyllte gjysmën e botës. Domethënë ato janë lëvizje gjeopolitike. Të gjithë shakat që bëhen sot, për shembull në Maqedoni, kanë mbrapa një gjeopolitikë të madhe dhe të vjetër, e cila marshon për qindra dhe vite dhe kush del nga rruga, ja po t'jap një shembull me që përmendë Rusinë. Djali Perëndoreshës e Katarinë e Madhe, që ishte një nga themeluesat e Rusisë moderne bashkë me Pjetrin e Madh, e kanë helmuar rusët. Pse? Sepse gaboi dhe ndroi kursin e gjeopolitikës madhe të shtetit. Kursin e gjeopolitikës nuk e kanë dorë as Putini, as Koli, as njeri. Enver Hoxha e pati për 50 vjet. Enveri besoj muçi më fal, nuk do ta ofendoj, por gënjej. Meqense kam punuar me njerëz afër ti, do më kam pyetur, shikoj se çfarë shaka më than. E ti çfarë kontrollon në Enver Hoxha? Kontrollon vetëm faqen e 4 të zërit të popullit. Te faqja e 4 ishte faqja e lajmeve të jashtme. Dhe te faqja e 4 ishte kështu: helmi që duhet dhënë kundër imperializmit dhe kundër revizionizmit, duhet ishte 50 me 50, se kush gabonte miligrame hante ballit. Kush ishte ideja? Enver Hoxha në të vërtet, kur lehte që unë jam kundër imperializmit, në të vërtet po shpallte si Hoxhi çmendur 5 herë në ditë tezën e neutralitetit absolut të Shqipërisë. Kështu Enver Hoxha kundër imperializmit dhe revizionizmit.
Ne, mua më ka thënë plaku dritëro. Kjo është një lexim që i bën ti tani. Jo, kam pyetur njerëz afër. E di ç'më thoshte plaku dritëro, që në ndryshim nga këta poetët, më thoshte gjikundi në 87-ën, shiko Shpëtim thoshte. E di që jemi ne dhe kishte tërtrishtim sepse e dinte më mirë se unë edhe se të tjerë të fundin, ishte edhe antari komitet qendror. Shiko Shpëtim, e di që jemi ne thoshte ajo, pavarësisht se dërdëllisim. Ne jemi thoshte kulakët e kampit socialist, të cilët për shkak të marrëveshjes së Jaltës nuk na përzën dot. Nuk na përzën dot sepse jemi brenda Jaltës. Dhe ç'bëjmë? Ne u çojmë 3 kg domate edhe 3 kg krom dhe ata na japin ai vagon trenit vjetër ose një Fiat shtrembër polak që e kam unë dhe ngjet spirua thoshte. Sepse ne jemi në bordoron e kampit socialist. Gjithë problemi është se kur të bjerë kampi, dhe ashtu ndodhi, do bjerë kleringu me cilët këmbejmë ne këto dhe ne do ngrimi në dorë. Kam pyetur një ditë Pacollin, i cili Bexheti është miliarder, ti e di. Dhe i thash që i cili kishte ardhur në Shqipëri përpara viteve 90 dhe ka bërë këtu plastikën e Durrësit e këdon kombinat tekstileve. Më tha një fakt të jashtëzakonshëm. Deri në vitin 88, tha Shqipërisë, tha, po të kërkoje kredi për linja, tha, të jepnin më një herë tha pa lëshuar asnjë kolateral, tha. E kupton? Sepse ato 5 lekë që krijonim nga ato i paguanim tuaj. Perëndimin, ku blinin pajisje. Mbas 88-s nuk asgjë, sepse rast sistemi ande edhe duhet paguaj me para në dorë. Pra, gjithë sistemi i Hoxhës duhet parë me këta. Ose si dërdëllisim ne për shembull për revolucionin e dhjetorit. Unë kam pyetur një nga njerëzit që e ka rrëzuar realisht sistemin. Vincenzo Paljan, që shefi Sant'Egidios. Shiko muçi, i cili ka ardhur këtu në nëndor një muaj para se të formojë SPD-ja. Dhe ata e dinin më mirë se sa ne që ne s'kishim asnjë lekë. Dhe Ramizi po vinte ande këtej vërdall, jo për shkak se ishte demokrat, po thjesht për të krijuar një mekanizëm, domethënë që të quhesh demokraci dhe që të zhdukesh siç u zhduk, domethënë. Në thelb shteti, dhe ishte babai i shtetit se na jepte rrokat e 15 diçit, po të mos bëhesh Partia Demokratike në dhjetor, në janar, duhet të bënte dorëzimet sepse kishte vetëm $6 milion në ark. Janë shakara, domethënë, Nazarko. Histori nuk do ta shikojmë si etiketa muçi, po si arsyetim. Se na u hap pak harmonike e bisedës. Po një nga idet më interesante që u kam dëgjuar, që dalin nga goja jote, e që ti e ka përsëritur më shumë se një herë, është për mos thënë vetëm ide që mua më ka impresionuar, është ideja e shkollave profesionale. Dhe më vjen keq që nuk ta kanë vënë vesh. Ka 2 arsye muçi, për mendimin tim. Një arsye megjithëse sot për të bërë një shtesë, sot me fjalë të gjithë ata që do mbaronin shkolla profesionale, që do ishin ngritur, do shkonin më njëherë në Gjermani. Nuk e besoj muç. E di pse se besoj, shiko. Mban mend ne ikëm në vitin 90 dhe unë mbaj mend një se non è vero ben trovato thonë italianët në Lushnjë në 90-ën. Njëri shiti shtëpinë me ardhije me tëra dhe bleu një Benz nga këta, jo Benz, nga këto Fiat 500 edhe u strehua gjithë shtëpia atje dhe në mëngjes e shtynin për t'ia treguar qytetit. Dhe shtëpitë bënin $100 në 90-ën. Pas disa kohësh, kur unë erdha nga Gjermania si refugjat, ishte 30 fishuar vlera. Domethënë sepse njerëzit që ishin çmësuar me konceptin e pronës private kuptuan se ç'bën ai vend. Pra mund të ndodhë ai fenomen që thua ti, po prap tjetri vjen tek strofulla e vet, shumica. Kam shkuar dhe po të them domethënë kur ky Pacolli, që është miliarder, bëri shtëpinë e re, milioner, jo miliarder. Miliarder është me letra është miliarder. Bëri shtëpinë e re dhe unë po shikoja se është një shtëpi 6000 metër katrore, s'dia ku të gjeja dhomën, ku duhet flinja. Edhe në mëngjes, më zuri dhimi e kokë edhe po mendoja, ky qerataj, thashun, çfarë do këtu në majt malit, thashun, kur ka shtëpi këtej andej. Vjen si duket është natyrore, muçi si ata peshqit që lindin në vend dhe vinë vdesin në vendin e vet, duan vendin e vet. Duhet të jetë një forcë magnetike domethënë e çuditshme që të bie te vendi jot. Kështu që po të kthehemi te problemi praktik i joti. Shko ka 2 vështirësi praktike për të bërë shkolla. Jemi në fund bisedës. Për arsimin profesional. Njëra është vështirësi e tipit objektiv. Shiko, për të bërë një shkollë profesionale sot duhen miliona dhe miliona euro. Pse? Sepse ti nuk mund ta bësh si dikur që ti shpjegosh tjetrit në mësim në mekanik shasinë e motorit luftës së dytë botërore. Ti duhet të kesh një laborator të posaçëm. Kjo është vështirësi objektive. Dhe prandaj ti zvendëson me një universitet që merr 3 dhoma me qera dhe u mëson atyre ekonominë. Tani, e parë, vështirësi edhe unë i thosha, jo vetëm Ramës, po dhe Berisha dikur, kam luftuar si qenë për këtë punë, kjo është zotëri. Merri me shqel me ambasadorët e tu, që i ke jashtë,
lutju si qeni atyre që ke këtu, dhe dërgojnë në për koncernet e mëdha. Në koncernet e mëdha të vinë dhe të bëjnë në laborator këtu dhe të bëjnë pensionistët, i pagojmë si frengu pulën, si në shamun e para 30-ës ku zogu do më kështë shkolla profesionale që ndërtuan Shqipërinë deri në 70. Pra, vështërsia e parë është e tipit objektiv. Dhe këtë do të zgjidh qeveria nëpërmjet ambasadorëve, nëpërmjet politika, nëpërmjet lutjeve të tilla. Vështërsia e dytë pastaj është parazitizëm qeveritar dhe veçanërisht ndikim i atyre që thash dhe në shkrim i pasanikëve tanë debil, të cilët sot janë gjithë pa lek, po për vete, të cilëve u interesoj që parat që fitoheshin nga emigracionit venin të blinin portokalle atje ose pulat kalbur atje të na shisin ne dhe të fusnin parat në xhep. Sot janë tërë me duar përpjet. Pra thelbi është që dhe prandaj ishte edhe motivi i shkrimit, Muçi, që shko, duhet menduar ca më gjatë për këtë histori. Ca më gjatë dhe domethënë sidomos neve të dy tani, edhe po plakemi nga pak. Është me vajtur 3 herë ka përsëritur fjalën po plakemi. Po se më kënaqë persekutohesh nga ideja që koha rri. Jo, po një herë më kanë nxjerrë fotografi kur kisha edhe emisionin tjetër dhe ajo dora e plakut mbi bastun, se i mbaj mendën atë. Gjë e madhe. Po mirë është të plakemi duke nxënë, thot Sokrati. Kjo ishte biseda shumë pata me mentor Nazarkon, i cili e mbylli me Shpëtim Nazarko. Ne kemi vëllezërit grak që ti ngatërrosh. Me Shpëtim Nazarkon, i cili e mbylli me Sokratin. Edhe mentorin e përshëndesim. Falenderoj edhe një herë. Falenderoj. Mirë, dhe biseda tjetër do të jetë me një biznesmen, Besnik Leskajn. Do të flasim për bizneset, për ekonominë, për parat.